Pini katër lugë çaj nga kjo pije dhe do të ndryshojnë jetën tuaj. Çdo ditë ne jemi të ekspozuar ndaj shumë dukurive që mund të shkaktojnë probleme të ndryshme shëndetësore. Kjo recetë mund t'ju ndihmojë në zhbllokimin e arterieve, reduktimin e presionit të gjakut dhe kolesterolit. Përbërësit janë një kilogram limon, një qese me sodë buke, pesë deri në gjashtë degë majdanoz, 12 gota ujë. Lini limonat në një tenxhere me ujë të ftohtë dhe sodë buke. Më pas i hiqni nga uji me sodë dhe vendoseni në një tenxhere me ujë të ngrohtë. Prisni majdanozin, lajeni atë mirë dhe shtojeni në ujë. Lëreni që të zihen së bashku për dy deri në tre orë në ngrohje të ulët. Pija duhet të ruhet në frigorifer për 20 ditë. Merrni katër lugë çaj nga kjo pije çdo mëngjes me stomakun bosh dhe rezultatet do të jenë me të vërtetë të pabesueshme për shëndetin tuaj.